Çdo të mërkur, ky 16 vjeçar i nënshtrohet procesit të dializës, por për gjendjen e tij nuk mjafton kateteri i përkohshëm, ndaj i duhet një permanent që bën kryerjen e dializës. Një kateter qendrore që po kërkohet mi vendos nuk gjendet. Se ka as transfuzioni, as nuk blehet privatisht ajo, as spodim çka më bë. E mesh një të tillë klinika e pediatris nuk e ka posiduar asnjëherë, mjekët kanë gjetur një metodë tjetër, mini invazive për këtë pacient. Megjithatë, për të rinj që mund të paraqiten si raste të reja për dializ, nuk ka fare material, përpos 15 të tillëve që aktualisht marrin trajtim. Nëse vjen ndonjë rast i ri, besoj që kemi do të kemi përgjigje nga ana e prokurimit, zyres prokurimit, që të siguron katetra së më parë, janë bërë procedura të shpejta. Arsye janë procedurat e prokurimit. Nuk janë sigur katetrat për mos sigurim të kërkesave ose mos inicim të kërkesave. Por për arsye se operatorët nuk i kanë plotësuar kushtet e tenderimit. Veç këtyre prindrit kanë ankesa edhe për infrastrukturën e klinikës, nga se ashensori është vetëm deri në katin e 4 dhe jo deri tek i fundit ku ndodhet reparti i dializës. Mirpo drejtues të klinikës premtuan se këtë shërbim shpejt do ta zhvendosin në katet e më poshtme të ndërtesës.